Profesor, rezultati i drejtë 1-1? Kupa ka specifikë tjetër, ndoshta Vllaznia ishte pak më lart në në atë shpirtin e garës edhe në dyluftime. Kjo edhe nga rotacionet, sepse u pa që ne kishim bërë rotacion me 2-3 lojtarë, Vllaznia me 5, pra kishin dhe një gjendje më, më të freskët fizike. Por që në, në për sa i përket rasteve, besoj që mund mund të nëse do të kishim shënuar edhe me me atë penalltinë e parë me Bregun, ndoshta mund mundet të kishim fituar ne, po mundet ta kishte fituar edhe Vllaznia. Besoj që pak më sipër në drejtim të lojës qëndroi Vllaznia sot, ndërsa për për specifikën që ka kupa, rezultat më i drejtë ndoshta sot ishte barazimi me atë që paraqitën të dy ekipet në fushë. Ky barazim për ndeshjen e kthimit në Loro Boriçi jep më tepër besim dhe optimizëm. Ajo që sot për shembull që mund mund të kishte një element pozitiv nga ekipi jonë ishte që nuk u dorëzuan deri në momentin e fundit, pavarësisht se edhe Vllaznia ishte gjatë gjithë kohës në lojë, sepse kishte edhe ajo situatat e veta për të ndoshta për të shkuar edhe tek goli i dytë, por që sigurisht në një ditë jo të mirë të ekipit tonë, të marrësh një barazim me Vllazninë prapë është rezultati i mirë. Alegi u shpreh 50 me 50 shanset, edhe Daja mendon kështu? Po mendoj që shanset janë 50 me 50 sepse është vetëm një ndeshje për të luajtur dhe mendojmë që edhe ne dhe Vllaznia do t'i luajë shanset në maksimum, kështu që besoj që 50 me 50 është pavarësisht se ndeshja luhet në Shkodër dhe Vllaznia është në fushën e vet, por që edhe neve do bëjmë maksimumin sepse edhe ne e synojmë finalen. Në kampionat fitoret e Elbasanit ju ka arritur shumë moralisht, por edhe në pikëzim. Falë humbjes edhe të Partizanit. Duhet të vazhdojmë ecurinë edhe duhet që përveç kupës neve këto ndeshjet që kanë mbetur, nëse duam që ta shohim veten në katër ekipet më të mira, duhet që të t'i marrim si finale dhe ashtu do t'i bëjmë. Do do mundohemi në maksimum, pastaj të, të shohim se çfarë do nxjerrë gara deri në fund fare.